أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يوم باك افتوفت سكم شم فوتي أما دين بايم درس إن شاء الله واجدم إمام نوويون كم ياث مني تم شكاد بوي ما تكالوارن شكايش تكالوارا پر علمات أبا فلير علمات تاش زيارت و اهل الخير تي بيش زيارت اتو نيرزت خير لي و مجالستهم ذي تشكوش مجلسة اتونا مثلا درسة اتونا و صحبتهم تي شوشريش اتو نيرز خير لي و محبتهم ذي تي دواش اتو و طلب زيارتهم ذي تكركوش برتي بو زيارت يو هسه كالوشا كندي تي تشو جيبون انت كركوش تاثيريش ان تليفون اي لي روجا افندي او تشكوش ميستيكيل برات محمود افندي ابر كت ثوشت ان اي فت ذات انا كابو كور دو فين تي بونا تكالو اي پارا فوريت خوجز وت يو تي كني چن ستامبول ندوشتا مون تا كني پارا سيوش باك اي دير نه كابين اي دير اي مير اي دير شام اي دير نه كابيا نالت فاتيو بوشت هاتسيش اوف شيبيش نالت نه دير نه كابيا اتي ان وارزات Shumë hoxalar janë aty të varosët. Aty janë e hoxë e hoxës tonë, Mahmud Efendia. Hoxë e Mahmud Efendis. Ali Hajder Efendia. Kur ka qenë rrugat kaloj e për aty Mahmud Efendia, nuk kanë dalë. Hase kaloj për këtu, tja lezoj një fatiha e në mapa të vazhdoj. Ka shku dherin shpi, mapa ka bo njetë për tarta vizitu varin e hoxës vetë. Këtë janë sendet hola që neve në te i kalojnë ama, Barem me gjallit ashtu. Mirojnë, hasem ra puna erda kënde i pare i ta shofen. A jo mirë nuk o keq. Ama mas mirë ti dhe ishte special, mistik il të ndreqesht, bësh njët unë e shkoj ta vizitoj. Allah i kamo. Ue dua min hum, dhe të kërkojsh dua pre atyune, e në kjo tema ka të bojme këtë. Ue zjarët ul me ua di il fadile, dhe ti vizitojmë vendet e bekuara, ku kanë shkel që ato evlia, ulema, sahab e pejgamber. Filon me ajet imam Neveviu si gjdoher, nga surja Kef, që gjdo gjuma është sunet të lezohet, Estaizu Billah, wa idh qale Musa li fetahu, kujtoj atë kohë, kujti thot Muhammedit a.s. A mund ta kujtoj e pejgamberi a.s. atë kohë, s'ka jetu në vaktin e Musës a.s. Li fetahu, kur i thati gjallit tri që e kish me veti. Ka pas Musa a.s. përër një talebe me veti. Si e ka pas emnin? Jusha ibn Nun. Jusha, edhe kjo ka qenë pejgamber. Jusha a.s. thuhet ka rivajet se vorin e kap në Stambol. Për te i bejkozi që kësh më nalt. Bëgjin nalt është me një maje. Jusha, aty është vori, unë kam qenë. Sa o vori, sa të thëmë? Sa dyërë që kjo klasa? Atërë dhe më thënë trupat kanë qenë ose matë naltë. Ose trupin e ka pas normal, sa një njeri, ama qa që kanë pa, e kanë ba dëvorë të mathë. A dje e më pranu shumë lutje. Kur s'ka rashin Stambol me ditë me muaj, hoxalarët një ambledhë, te vori Jushës a.s. Aty janë lutë, kujt janë lutë? Allahut janë lutë, tabi, në katrit të vdekurit. Ama hatrit të vdekurit, ja rabin alishoshi kanë thënë, E me që o pejgamber njeri dashur i Allahut, atëher, Allahut Ta'ala hala pas dripi asaj kodre, vëp ka lishu shi, dhe këtë zdi sa veta kanë qenë dëshmitar aty që e kanë jetu këtë. Kur i tha Musa ati gjali të tri, do më thënë Jushës a.s. La abrahu hatta e bluga me zhmajl bahrejn. Nuk do ndalem, do heci, gjersa të mbri në me zhmajl bahrejn, në vendin ku takohen dy detra. Deti i kujt, deti i Persis, thot, dhe deti i Rumit. Ta kishim në një arsimtar geografis, në kalzojt e ku o kjo det. Kalzojt, ama ku jonë këto, ku bashkojnë dy det në? Ku e ditë është? Më koritem e më folim dhe njëse, më thujmë liqen i ohrit me. Se ne qaq dim. Mirë, do me tha, në aty ku të takojnë dy detra dëshkoj. Ew, ose do heci, Emdhja, hukuba, djerësa, dëheci sa, hukuba, dëheci, hukuba, hukubi thunë,
shekujve epokave një kohë shumë të gjatë. Do me thani, iq pa ndalë dhe heci, djerë sa të mbrinë në atë vend ku bashkojnë dy detra. Pse, ku shkon të Musa a.s. agje, të atakoje? Hëzrin a.s. E Hëzri tash, a është pejgamber, a nuk është pejgamber? Nuk e di. Muhtelefën fi, ka që kanë thënë, është pejgamber, ka që kanë thënë, së është pejgamber, po ka që në një evlia. Mirë po, mesajji që ka o këtu, Allah u që ka du në të mësojë neve, që zjaretu e hlil khajrë. Shkojsh të bëjsh zjaret njerëzit e vlefshëm njerëzit khajrëli. Qofsh edhe me i naltë se ajnë e me i vlefshëm se aja, po, Musa a.s. pejgamber, ma naltë se aji s'ka, veç Muhammed Mustafaja sallallahu a.s. Ama shkojnë e viziton kë, Hëzrin a.s. pse, Allahu Teala i tha, shko gjejat se, allemnahu mille dunna, ilma, ne ati Hëzrit i kishim mësuar, qka i mësoj Allahu Teala ati, mille dunna nga na jon, qka i mësum ilmen, një ilm që s'ja kena dhanë askujt. Ilmi leduni, i thujmë saj. Ilmi ledun, do me thonë, ilmi më qeft. Dhe pas taj atë historin, do shtaj, dim nuk dëndalemi aty, një dërës veçant mund të mbajnë për atë. Musa a.s. me Hëzrin, e në kur i thot Hëzri, ti s'ke shansa të bëjsh sabër me mu, se dëshojsh do skena, që si pas të edhe janë ato gjuna, ama ti nuk i dish, unë i di. Lejsa, aty do hymë dhe një dit qeter. E qka i tha Musa a.s. ati, kale lehu Musa, hel e te biuke, ala en tu allimeni, mimma ullim të rushda, a ka mundësi unë të të pasoj ty, të të ndjek ty, do me thënë, të shkojnë dersin tantë, disa ditë, se en të ualimeni, ti të më mësosh mua, mimma ullim të rushda, nga jo që ty të ka mësu Allahu rushda, një ilëm që nuk e din se cili. Me ajeti kerime ka këtu argument gjemat, se ilëm të më qeft ka, Allahu Teala kujtë ajep, kujtë si ajep, ilmi më qeft, ilëm që sa të du studio e shëriatin, nuk mund të arishat, kujtja e pa Allahu. Ama nëse ja ka dhanë, nëse mendojsh se ja ka dhanë Allahu dikujt që nuk e din shëriatin, hik ajo si irbas. Nuk janë ato më. Ato janë trikajgjia. Duhet e në të di e shëriatin mirë, hemapa nëse ja ka falë Allahu të alat ilem të mqeft, atër lumë për atë, e lumë për ne nëse kemi ashtu njërës në botë. Ama ka, derin kiamet për erdë kese këshu njërës. Mirë. Thanë, na jep mesajin Allahu Teala në këtë ajet se mund të shkojmë, faktikisht është shumë mirë të shkojmë, të vizitojmë njerëzit khajrli. Dhe vazhdojmë tash me hadithet anë Enesin radhi Allahu Teala anhu. Kale Ebu Bekër li Omera, 12 të zateken. Ebu Bekri mu Omeri, zateken. Ebu Bekri i thot Hazreti Omerit radhi Allahu anhuma. Kura ma bade u e fati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka vdek pejgamberi alis. Tash, kam bet bara e këtë umetin subet e këtën e dyve. Si i thujnë Ebu Bekri dhe Omerit, Shejhajn, ta dini, Shejhajn, dy pleq, 12. Një prej parimeve të akides e hlisunet është, tafdilu Shejhajn, që që ishë matë lartë Shejhajnët. Kush janë? Ebu Bekri. Intalik bina ila Umjejmen, ajde të shkëm të Umjejmen, i thotë. Radi Allahu anha ne zuruha, ta vizitojmë atë. Pejgamberi a.s. i ka thënë, bas në anëstime u muemenin e kam nanë, as grua, as diçka që të rama. Pejgamberi a.s. i ka shikur shumë, si djali vetë, dhe kur i ka vdek, nana ka thënë, u muemeni është nana ime. Tama, a i shkëm thëtë të u muemeni. Që ne zuruha kema kjane Rasullullah s.a.s. je zuruha. Ashtu si kur ishte gjallë pejgamberi, si e bëjt e zjaret Umjejmenin, edhe ne të shkojmë tash. Jem të rinjallim sunnetin e zjaretit, po edhe ta vlerësojmë një njeri të vlefshëm. Pse ama këtë e këtë nuk shkojnë ato. Kur mbritën të ajo, hajnë misë. Kur mbritën të Umjejmeni, tanë të kjo grua, me siguri ka qenë manë moshë, filloj qaj ajo, Umjejmeni. Sa një më tek pak pejgamberi a.s. Se kale aleha, Ebu Bekri dhe Omeri radiallahu anhu i than, ma ju bki ki, pse filove qajsht ash, ne edhem të vizitojmë ty. E ne tash si kur të angushlojnë pak, se këto bon hesab si kur ju më tek pejgamberi a.s. dhe filloj qaj, po për atë ka qajt, ama për një se qeter ka qajt, jo bashkë për atë. E ne i thujnë, a nuk e dirë se
Tash pejgamberi alayhiselam është në vend më të mirë, apo? Ka vdek pejgamberi, ka shku në praninë e Allahut. Aty e presin sende më të mira se sa në këtë dynja. Ajo thot, unë nuk qaj për atë. E di shumë mirë se atje e pret diçka shumë më e mirë. Lakin e beki, unë e qaj se enne le wahje kadin kata amine sema. Ma është ndërpre vahje nga qieli nuk vije. Do më thanë, e për pejgamberin alayhiselam e ka marrë mali, po e për Gjibrilin alayhiselam, e për ajetet kuranore. Dhe fillon pas edhe Ebu Bekri e Muamerit radiallahu anhuma të qajnë. Çka kuptojm pikë këtij hadithi? Që më të ndershëm, më të mëdhej, më të ngritur se Ebu Bekri dhe Omeri s'ka. Një si Musa alayhiselam si shkoi te Hudri, e ne këto shkon të mësojnë diçka që ndoshta kjo ka pa më tepër diçka shif, nuk i kish kundër me Ebu Bekri dhe Omerit kjo. Pejgamberi s'lam vdiç, tash këtë mërziten se mos ndeshojnë atë të dashur. Po, sot e kësaj dite ne duhet qajm për atë. Ama kuptonë diçka më të thellë. Mo, vahi nuk do vije. Po çka do të thotë kur e kanë pyet pastaj? Po ka thënë, "Ma njerëzit do fillojnë me mendjet e aty në të japin gjykime." Që kjo nuk o mëkat, ta bi tash delni risi apo? E tash Kurani mo nuk do zbresë ajet. Pejgamberin alayhiselam nuk e kesh kush ta pyesish, atë ulema dietarët di japin mendimet e atyne. Mirë po thotë kjo hapi i parë për të bërë përçarjen e për të nis fitnet. Jo nuk on dorën ton, ti duhet ta bësh atë. Ijtihad që i thonë, duhet ta përdorish atë. Ama ajo dhe bëhet sebeb që të lindin mos marrveshje. A i dul lafi u mje i menit, i dul. Për një 20-30 vjetë mapa, i dul. Sot e kësaj dite vazhdojnë t'i dale. Do më thanë, qofsh edhe ma i ditur se ai që dhe shkojsh t'a vizitojsh, mirë shkojsh t'a vizitojsh. Do shta i ka kuptu diçka tjetër që ti se ne ke kuptu ndoshta. An Ebi Hurerët e radiallahu ta'ala anhu anin Ebi Sosene. Pejgamberi alayhiselam ka thënë, një njeri, kur shkon të vizitoj vllaun e vetë që jeton në një qytet tjetër, e në rajulen zara e khanehu fi karjetin uhra, fe arsed Allahu ta'ala ala medrajeti hi meleken. Në rrugën e këti, ja dërgon një melajke. Për shemull, filani, Ameti, Mehmeti, shkon, Ameti shkon të vizitoj Mehmetin, me një qytet qeter, pinë të tof, shkon në gostivar. Ne i për në rabës, si i kalon që këto patarinat, Allah o dritë ja lishon një melajqe. Të ishte për dishin, sa të dush melajqe ata, jo, rajra, hisën e ka përsish, e kom pa një reklam, shumë, më kish lam për shtypje, këto, atë të qarës i nga rendin, a ka prerën e kamera nga rendën ato. Me gjera ikona me kompjutera. Jo me kompjutera, po me maqino ajo. Ne kamera nga rendën me ato. E këshin më reklamën një kameraman nga rendën bashkë me ato. Atër gjilipish kameraman, bono e në të atleti qarë. Në le kjo, natë kuptim, në të të isa du shtepe, Gjibrelin alayhiselam e kje aty. Azraelin mo e kje e shopunas, e Gjibrelin le dvi aty. Gjibrelin thom, një melek. Dhe i thot me lajqe. Ejnë të urit, ku je nisë? Uridu e khalni fi hadhe lëkarje, jam nisë të vizitëve atë shokë në qatë qytetë, atë vladë, më thamë, vlanë nga dini. Hellek alejhmi një njëmetin të rubuha alejhë, më kjeti dë një qarë, dë një njëmet, do me thamë, që du shtë marrë i shpijati dë një pare, dë njëse. Kale la, jo, gajra një, ahbebtu hu filla, vetëm se du për Allah shkoj të vizitoj. Ah, be gjemat, be, që këto në mungojnë shumë në. Kur kemi shku një qetërin të vizitojmë për Allah, përveç që kësaj djelës, apo? Vetë që këtë djelë, këtë dërës që kërë mbajmë se mu murë goja, se kemi bo asë njerë, vetë që këtë djelë ne bëjmë këtë sënët, o gjemaj. Asë njerë qetër shkojmë dyqan të vizitojmë, shambe si alodhe, në shpit shkojmë të vizitojmë. Kjo dynjaja shekulli nisteni, helele tash korona, morona, valla, o tu hupa jo shpirt nija, jo, gjallëria e shpirtit nise. Allah i na shpëtoft. Ama miro, që këtë dërtë bare të mbajmë. Fe inni Rasulullahi i lejke, unë jam i dërguar i Allahut që më ka dërgu Allahut, apo stafat vetëm ty të të ndjekë që ka bësh. Dhe t'japë myshde se, bi enë Allahe, Allahut ta'ala ka të ehab beke, të donë edhe Allahut ty, kema ehbeb të hufihi, ashtu si ti që e dush këtë vlaun tëndë, vetëm për Allah, tashën e Allahu Teala ty të donë. Shif dashurin e Allahu të fitëm kur e dush një një qetërin për Allah. Valë dheri sot, elhamdulillah, asni një met të dy një lëku s'kemi me një një qetërin. Asnja. Shqyra Allahu në mos në hyft asni herë jarën. Hiq,
tash nga kjo më kuptohet, ndëni shoki jon tash t'hape këtu dyqanin e moshkojmë të aji, ma miro të aji shko, vëni promet ati, ama, që ekstra diçka, personalisht, nuk kemi as një qarë, as një përfitim nga një qetëri, përvesh dashuris për Allah. Ama dita ditës paksohet, si kur bërë, kur nëjësë më mishlisi sefte, sham kalabalek ishte, tu shkuve tu paksuve kjo, kur s'ka një metet dynjas, në, sham interesant, sham pak zgjatë kjo. Ama isha Allah, Allah, prap në bashkov gjithë. E di, sa shumica e hupin rendin me punë, me sent, prap zemrën e kanë këtu, ama në për mishlisi e gjemat në bajt gjallë dashuria për Allah. Shok mezhlisi nëse ngjut dersin e xhumas, shoku i mezhlisit vlen shumë. Botën tjetër nana, baba do njerëz që do ndihmoje. Shoku i xhamis, shoku i mezhlisit mund të shpëtojë. Mirë. Hadithi është shumë i qartë. Mirë, po ka këtu një detaj. Duhet ndalemi aty. Allahu Teala të don ty ashtu si ti që e dush atë. U përdor fjala hub, dashuri për Allah. Tash dashuria çka do të thotë? Kur hymë në fjallor, dhe duhet të apim fjallorin, e të shojmë arabisht ka thot hub. Hub do të thot, el mejl il el eshkhasil azize, e will eshja il azize. Të të lakoje zemra, do të thonë të të krefe zemra për persona që rral gjindën kështu të ndershëm të vlefshëm, ose në sende të vlefshme që rral gjindën. Për shemë, le kje një rap old timer shumë të vjetër, e në disa kanë të tofi, asaj në ti tash e dushat, apo? E që kjo një hupa, apo të krefën zemra për atën, ku tash o është një rapsi, ajo, në besin syt pak. Pse, të ka lishu tash, zemrat ka kref pak për atë. Mirë për tash të këthim ka aspekti islamit. E dush një hoqë, se nuk duket si hoqalarë të qërë, apo? Mahmud Efendia, unë s'kom pasi ajë, e në më duket së ndëshof. E tash krefën zemra kaj. Para më ndoni sahabët, e kam pa Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, si ai nuk ka pasë nuk do kese. E në tash se i ka krev zemra, tak për atë. Mirë po, ne këtë për krijesat e kuptojmë, krefën zemra, po Allah nuk ka zemrë që të krefe zemra Allah. Apo, ose nuk ka dikush me i vleshëm hasha se Allah, po Allah, ku e di, amar i zhvesh. E tërë, kështu do themi. Kjo fjalë, hub që përdoret, edhe në hadith, po edhe në Kur'an përdoret, inna Allah ju hibbu, Allahu Teala i donë, mutet ahirinët e kështu mëra, muhsininët e kështu mëra. Si dhe kuptojmë për Allahun, kur dashuron Allahu, kur donë Allahu, e hapish fjalorin, të të krefe zemra, atër, a mund të japish këtë kuptim? Nuk mund të japim këtë kuptim. Shkojmë të kuptimi i dytë, kësa i thunë me gjas, ani? Metaforikisht dashuri. E çka do të thotë? Ja lëshon rahmetin. Pse? Po një njeri, kur e don një njeri, për herë më shironat, asë njerës ja do të keqen, nuk i bën zarar, atër e në Allahu, për herë ja do në të mirën ati, i ihsan i bën për herë ati, jep mirësi, zarar nuk i bën, nuk e ndëshkon se e donë. Nëse dhe njerë ndëshkimin mund të abojmë për dashurisë Allahu, nuk do të thotë. Nga dashuria e madhe, me njerë e dënon me të parën që, op, të kthesht i të bësh të ube. Rahmet, ndihmë, njeri kur e do një njeri qëtër, ndihmon, apo? Atëherë në Allahu robit vetë ndihmon, ani? Me njerë e bëjmë te vili, thujmë kësaj, me së fate që mund halis të paramendojmë për Allahun. Rahmetin, a mund të paramendojmë për Allahun? E paramendojmë. Nusra, ndihmon, e paramendojmë. Tama, mirësi. Atëherë tama. Që kjo pak një holësi që pak to, kot. E në namaz me falë dhe njerë mund bëhet kot namaz, ani? Nëse mendojmë se Allahu ka zemrën e dashurohet si ne si dashurohemi, atë shkove, nuk je musliman ti. Ti besoj këtë një qetër zot. Qatë, to mesele duhet t'i dim, kapak, në akide duhet të hym. E në atë me karar dhe hymë, më jo shumë. Ka një hadith, një ngjashëm këtë kuptim, kush e viziton një vla që është smu. Po, A nebi Musa el-Eshari, radhi Allahu anhu, enë nebi sallallahu sallam, kale, pejgamber e sallam, kale, tha, inema methelul gjelisi salih, ve gjelisi sui, shembuli i ati që vinë në mezhliset e njerëzve, të mirë, me atë njeri që shkon në mezhliset e njerëzve të këqin. Ta bëjmë tash krasimin, një njeri që vinë në mezhlis për një ders, të hoxalarve ehli sunnet, që e dunë pejgamberin e gjithë sahabët, e në shkysh në mezhlisin e dëkuj që nuk i donë sahabët, që shumë krasimi thjeshtë. Ama i ta marim ma universale, mezhlisin e hoxalarve njerëzve që janë rrugë të Allahut, shkysh,
Ta krahasojsh veten me ata që shkojnë rrugën e shejtanit, për shembull, për kafe ose në rakia makiase. E ne kështu mund ta krahasojmë. Është sikur dallimi i këty në është sikur dallimi i këty. Ke hamilil misk. Si njeriu që mban misk, shet misk, domethënë, hysh në një dyqan me misk, me parfem. Wa nafikhil kir, a ky qetri punon si i thon kësaj me hekur. Ë? Zejtar, bra, zejtar. Ve hamilul misk, imma en juh dhjeke, aj që shet parfem, ose do të lishoj në një erë të mirë, apo kur hysh në dyqan për parfem, të një të vjen njëre mirë. Ve imma ose en tepta aminhu, ti do blesh për ati. Të dyja rastet jeme qara, po, ose veç në nuhat ish njerë të kanëshme, ose dhe blesh për dit dhe përdorish atë miskat parfem. Ose, anë qeter, kjo qeter i zejtari, imma e njuhri ka thijabeke, ose tu punu aty, tu shpajcit dhe njëse dhe të gjeken e ty, dhe të kapet të ashtë zirë, zejtari të apunene me zjarë, me sigurin, po, për të shkryat, për të zbutat hekrin, për të dhanë forma, se ndë tamë. Ve imma ose en te gjithë min hurihan, mund ti neten ose dhe gjesh një ertë pa këndshme taj, të dhja rastet je me zarar, ose ta je flakën shkuj shkot, ose të pak të në pengon era, që këshu o gjematen me njerëzit. Rish me një njerit mirë, të pak të nuk të zes një zarar, apo rish se aji nuk ka zarar, nuk të shan, nuk të ofendon, nuk të fajtë mëkate. Ose, hala ma shumë, do të mësoj e diçka, dhe marri shpjati diçka në ti atër për dit dhe zbatojsh atë njetën tënde. A ky qetëri i keq, do të mësoj të bësh gëjbet, do të mësoj të bësh haset, këtë ti urejsh, vedi, ta begendej si shvitim vetëm, nuk do të pëlqeja askush. Tash, e në ti marri shpi karakterit ati, ose mund të shtjene në fërka, në fesate me njerëzit, hala ma keq. Ose, si që tash, që kush të një hoqë, që nuk e ka bindje në ehlisunet, që për fatë kesh dominojnë mesin e shqiptarve këto, YouTube i vlonë zaten me këto, e në ta shka dhe bojt, ti dëngjosh, dëngjosh, dëngjosh atë, të pak të ndë një helma i ta ka lishu, ti së ne kuptojsh, ose ma e kesh, e ma të tamam të ka bo si ato, e ne ma kur dhe dalish në botën qeter, dhe e shojmë me qka dhe balafaqohemi. Të pak të ndë të bojt gënjeshtar, riratë. Ti pare të munafikut dhe kështë, dhe thot se, e ne, kësha u edhima, më të e para njerëzve si lukëshua, një? Këtë e thot e në hoxha me i mathi atyne. Cilësia atyne o kjo. Cilësia bidaqive o që kjo. Ta shë edhin se më populat nuk dhe haje bukë shumë e shumë ajo. Me zlisë dhe oqe, si me thonë që shumë, ta shtë amsheli kamerë, ne, ne nuk besojmë, kështë ndreshive, në folja para kamerave kështë. Po këtë unë me va thanë, e ne, nëse prap vini ju këtu, zdi që të thonë, në zatë nuk vejnë, nuk keni qaqë. Ama njeri tash e kupton, atër pse para kamerave nuk folja ashtu? Një ideologjine nuk kemi ndryshime. Si jemi para kamerave, jemi e në mbas kamera. E në gjami jemi, e në shpi jemi qashtu. Ama i pëlqen, ama si pëlqen. La te hshëu hum, ve hshëu ni, thot Allahu Teala. Mos ju frikni njerëzve, frikuni nga unë. E tash unë e kam besim se duhet t'i friken vetëm Allahut, pavarësisht njerëzit çka do mendojnë për mu. A, mi e krashali, gjybja, sufisti, mufisti, dervishi. A, në unë jam që kjoj. Të pëlqen, bojru, nuk të pëlqen, hop, shko, plot vende kje për çku. A, marri shvesh. A, nebi Hurere të radiallahu, anhu, ani nebi sallam. Kjo tash për trit, për beqarët, një këshil e artë nga pejgamberi sallam. Hap një sytë, tëka, drejtoni, mirëno, për ju o kjo. Ani nebi sallam, tun kjahul mërëtul i erbain. A shka ka të bojë kjo me dersin, apo? Për martesën ka të bojë. A i tasosim hadithin fund dhe t'ju pysë. Si mund t'a lidhni këtë hadith me temën që e kemi, apo? Qëkësh në mezhlisin e njerëzve të mi, t'i bërë ziaret ato, të shoshnjohesh me ato. Zakonisht, thot pejgamberi a.s. gratë martojnë për që këto katër cilësi. E para, li ma li ha, nëse o, me malë, ka pasuri. O, oh, vajze, ku e dikujt. Dhe në me kom vajze, ku e neve, nuk në qëllon, rej ratë. Mosu shpresoni aty. Weli, hasebi ha, ose përshka këtë, hasebit, hasebi, thujnë, familjes, dhe me thënë, rënjës, në një familje e madhe, ku e diqka. Weli, gjemali ha, ose për bukuri,
që këtu e han thikën shumica e trive, për bukuri, vetëm bukuri, s'ka, veç e bukur, tjetë, e në zotin e rrute në shkinë me qenë, ka dalë be vla, jo, bukuria një ditë, dëshduket, dhe katër ta u elidini ha, dhe për fene saj, dhe që këto katër sen dhe i vlerëson një njeri, apo, dhe kush e vlerëson malin, dhe kush pasurin, dhe kush tash në Turqia, apo mod, si i thujnë, martese logikshme, marishme, cao se edhe një fabrikantit, mund të martohet vetëm me gjalin e dhe një fabrikantit, a marish vesh, mund të me dhe një tjetër, pse? E po atë luks që e kam su në shpine vetë, pi babës vetë, mund të asiguroj vesh me gjalin e këti tjetërit, a marish vesh, e në aty s'ka asë dashuri, asë bashkë, veç mantëkla, din me mantëk, me logik martohen. Ama dhe njerë kjo prishet, apo, dhe një njeri që din halis të dojt, vlerësoj, e në fe, e në bukuri, e në sjeli, e në send, e prish këtë, apo, gjio kjo, te nuk japish, kërim, qeni nuk japish dhe kujtaj gjitin të mbaje qen, vetëm, a marrish vesh, haj unë e maca, ka mushis, zdi të mbaje qen. Haj mus ma japish qenin, apo, po nuk o qen kjo. Vajso, namusin duhet t'ja ruje buri asë. E, subhanallah, si i bëjmë vlerësime ta. Po ku e di që ka dasht? Pse i pëngojsh? Ja, që aty nuk e njojmë dinin. E dini je pranci, e në ndjenjave, po e në ahiretit, pa ka da të ndjenjat më të të fajtë në fund gjenem, ama ka vlerë, se mes pas, me u bo martesa pa ndjenja, pa të rëzëki është muabet. E problemi i parë, me njerë, kur bje muabeti mes burit e negruas, dijet hapen dyret për mëkate matë mdhaja, atër do të thotë, shkon në gjenem, për qa të dyja duhet t'i rrujmë, baraspeshën e rundin i Allah. Mirë, dhe ta shpër që këto katër. Fadhëfer bidhati din, pejgamberi alesilatu vësillam thotë, zgjedhe, do me thënë, realizoj që këtë katërt. E në bidhati din, atë fetaren, qka dhe bëhet? Teribet jedake. Teribet jedake, do thëtë dhe të bëhen me trual duart. Gjimur, gjimën kjo. Arabët e kam përdojë këtë shprejhje, ka disa kuptime, do me thënë, në pozitive, në negative. Me marë për atë aspektin pozitiv, dhe kesh bereqet njët. Me marë për aspektin negativ, atër këshu dhe japim kuptimin. Nëse nuk e mëngjojsh, e nëse nuk e zgjedhish këtë fetaren, që nuk dhe ki është bereqet ta njëtë. Për që të mundohemi, dhe të elhamdulillah shumicat janë të ashtë, sa do këto fetaren, të tof jetëm, nuk jetëm paleku, a fene din, veç duhet pak do prekjet i vajmë, cak, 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 e ne dëbojnë të mamë si duhet. Se dë vije, me kërish që ashtu bohesh, a kanë thanë, të mamë pi haditheve burën që kjo, dë vije të ashtë një hadith. E dërje me ty, dhe bëhet si ti, s'ka që tërqare. A me në ti si dorzojsh, atër talojsh, ti dhe bëhet ma pa. Për qatë duhet ti ta krevizhat në nivelin tëndë. A, nëse gjish 100 herë ma fetare se ti, atër ri rahat, ajo du të krefe në nivelin e saj. Një herë bëhet kjo. Nuk jemi në vaktin e sahabëve, apo? Oh, sahabët, nuk ka qenë problem, i ka vdek, burim basë. 4 muaj edhe dit, a martu me qeter, pse? Po, haj, së ndëgjej, sa e bu Bekri, ama sa Omeri dhe një musliman, ka gjeta, po, sot së ndëgjish. Sot, një herë bëhet kjo, për qatë, shansë dytë pek nuk kemi, as nesi bur, as gratë. Për qatë, një herë, ti mbledhim me në të mirë, ta bëjmë një zgjedhje shumë të mirë. An ibn Abbasin, radiallahu anhu, sa thirë të 26. Ka një hadith shumë interesant, shumë i shkurt. Pejgamberi a.s. Gjibrilit a.s. a.s. i thot, pse nuk na vizitojsh mua si ma para, ma shpesh? Gjibril a.s. i përgjigjet me ajet, Allahu Teala thot, ma ne të nezelu illa bi emrike, nuk të zbresim ty, vetëm me urdhrin ton, thot Allah. Do me thënë, sa herë më thot Allah, zbrit, atër zbresu në të të vizitoj. Thënë, atër sa më thot Allah, qaq, për qef së në vija, po. Ma në kjo, shqip, pejgamberi e kërkone, e vajna vizito. Pse shuk i mira, po, Gjibrili a.s. I min, më i sigur s'ka, as një gënjeshtër nuk ka ka thonë pejgamberit a.s. Ja kanë bot trikat pejgamberit për mbas shpine, kanë deshta fetin fërka, kalzojt që në tefsire lezëm një fis ka pas, musliman kanë qenë korse, a mari zhvesha, nuk, ja kanë vjetë njanit një parzmore, një pancir, E nja kam fukë shpis jahudis, që ta futin fitne pejgamberin e islam me jahudin. E në tash, si pas dukjes, duket se halisa jahudia ka vetë, ama i thotu nuk e kam vetë.
Këtu i thuin, si, nuk e ka jahudin e muslimana, ne dëtrim, hajde, gjykotash, ta dënojmë këtë jahudin, për pak të gaboj e pejgamberi a.s. se si pas dukjes ashtu, vjen shoku i ngusht, emini, Gjibril, op, nuk o ashtu puna. Ne vjen pi Allahot ajet, se qëki qetëri e ka vo, që dukesh e si musliman, shpëton, shoku i mirë shpëton pi situatave të këqia. Ane bisajdin il Khudri, radiallahu anhu, ani nëbi s.a.s. kal, keni kujdes, la tu sahib illa mu'minen, mosu shoqno, vetëm e vetëm me mu'minen, me besimtarin shoqno. Qka do të thotë kjo, kujshi qafir me pas, kujshi, thama, koleka, më kolek, sahib, shok, shok, ta hapish sekretin me atë, ta hapish sekretin me atë, apo, shumë shpesht hish, dalish në shpinë ati, trishim kafe me atë, shkujsh në mezhlis me atë, shkujsh në kish, për shemë u ljo, dhe vish në gjami, wala je kul ta ame ke illa ta ki, dhe mos e haj ushqimin tanë, vetëm e vetëm njëri u i devoqëm. Shiftash, e bëni matran kriterin, parësa si shok veç besimtarin, ama me ushqim të athirin shpitët, hatë të aje bukën, ti shkujsh atit jash bukën, vetëm ta ki, njëri u i devoqëm. Po hoxë tash, bëjmë zi afen, shpej, a dhe e pajtë unë a pajshraki, as pajshraki bëdil për jashkë, shusë ende jo, apo, duhet ta kuptojmë pak ma mirë hadithin. Thanë, me ato që dhe i bëjsh, ma shpesh këto ti kesh të devoqë. Ani? A, harova të them, pse? Pse, tha pejgamberi, a.s. ashtu për atë? A me nduni se dëmë hike? Pse, tha pejgamberi, a.s. fakt, pse imam Nevevijiu e ka shti atë hadith të pejgamberit në këtë kapitull? Pse? Pse shoka, po, për ditë dhe jesh me atë grua, dhe hysh me një dhomë me atë, dhe hysh me një kuzhin me atë, një ushqim dhe hajni me atë, non stop me atë dhe bësh mua bet, atër duhet të zgjidhësh atë fetare, thama, po, mi. Që une, pajta une dhash përgjigjen. Wela je kulta me ke ila takin këtë hadith thamë, ushqimin do më thamë, ma shpesh, për shembul, ne jemi shoka, po, shpesh zate kemi. E, këtë shoqni mos e fut, vetëm atë që është takva fute, që ajo duhet kuptohet për kësaj. Se tash temi, e bon e sunet gjalin, e ne duhet të athiri është tash dajën, ku e di gjalin e tezës, gjalin e halës, e shtash nuk dhe hisht, ta pesi sot e fali që ndaj, në nuk përgje e fale, shumë muabet e nuk dhe hymë, apo? Ajo ama e përgjishme, ama për dit me u bo raporti atero problem, se dëndikohet, njëni pi atin e dëndikohet. Në ulemat kanë thënë, zakonisht zarari, zakonisht sherri ma shpejt depërton në zemër se sa hajri. Mund të rish me një hoqë 10 vjetë, me një mizimi rrejsh 10 minuta, e harojsh hoqën. A, subhanën, po mërëve, 10 vjetë dhe na kaloj bashkë. 20 vjetë, kurse unë 20 vjetë, për hoqëllartë e mifla, si. 50 vjetë, 60 vjetë, vesh hoqëllëk kanë bo. 5 minuta e njënë një mizimi, qëtër me njerë hynë dyshime, ashtu jonë, si thot muleku pasiv, o gjemata, disi i një juve. Me artë që këtu të ashtë nishka, me u tha njove se Mulla Jakub Slupçani nuk ka bosë sënet, kitë di besojnë. Që ashtu janë milleti, interesant që ashtu. Po kitë 30 vjetë, 40 vjetë, a ben gjennet në thiri këshu me zortë shqiptarët i ka shpëtu Mulla Jakub Hasipi, Allah i abov gjennet. E në unë këtë shumë rahat mund të lavdru e Mulla Jakub Hasipi, se ideologjin e njëjtë e kam. Ama pik për pik e rup tup e kam si aj. Se naj i bën Arabin e run, e në unë i bën Arabin e ruj. Ama ato qërët që i bën dokumentar, nuk e ruin i bën Arabin. Mora ti thunë mushrik, se ashtu e kanë besimin. A Mulla Jakub Hasipi nuk i thot mushrik, e në unë nuk i thot mushrik. A unë nuk do të thot se e në Mulla Jakub Hasipi, e në unë e jemi një si i bën Arabia, ama ajo një pun, ajo një pun, ideologjie, akideje. Tregohet se, rivajet, i bën Kemal Pasha këtë e sjellë, istadafe me gjusion Ibrahim el Khalil a.s. Një me gjusi, një zjarputist, një idhujtar. Shifu më gjallë e hatri gjematit, që këtë hoxha kur në thoshte, hujtë në vinte pak që shithë si benën. Para dërsi si më dilë të zani, shte si më qëllën hundët, më qëllën. Shë më ratë tash marë frym, interesant, bereqeti i gjematit. E në, unë disa u gjallari kisha me sheqerë së mund, dhe njëre shifësha para dërsit, pa qëtë, thujsh, ndoshta ma pa gjenaze në djafalim, hynë të ndërës, tëkër, si mes pa të kurzhe. Dilë të epidersi, dritë ma pa pramë doktorin, thejnë. Sa më në shpa ishte kur të shkojnë. Nëjse, halal, elhamdulillah. Nëjse, në thonë, ajo energjia e besimtarve reflekton, elhamdulillah. Një medjusi, një zjarputis,
kërkoj nga Ibrahimi alayhiselam ky sinin këtu për talep apo istidafe, dhaif i thot misafir. Kërkoj të jetë misafiri Ibrahimit alayhiselatu vesselam. Fa qala Ibrahim alayhiselam i thot tash, bi shart, me një shart, en tuslime, banu musliman, do të marrë shpit marrë shbuk. Fa merra al-medusi, u medusia paku prek edhe vazhdoi heci. Fauha Allahu ileyhi. Shihni bej Allahu kush është, Ibrahim a.s. kush është, Muhammedi a.s. kush është. Duhet t'i kuptim pak më mirë. Dini, Islami çka qenë ka. Fauha Allahu ileyhi. Allahu ta'ala i dha vahi Ibrahimit a.s. Thani i foli Ibrahimit a.s. Tha, dy pika. Thojza, mundhu 50 sene që 50 jetë nut'imuhu ala kufrihi. Ne ati i japim rësk, ati i japim mushqim që 50 jetë. E ne pëso o qafir. Felau na welte hu lukmeten min gajrien të talibe hu bita ghiri dinihi. A nuk në gjande ty të japishti një lokëm, një kafshat, buke, pa e ndrufen. Se ne 50 jetë i dham ati buke, nuk thamë duhet e muslimat. Kjo nuk duhet të se nuk duhet të thirim islam tash, aman, më kesh kuptohet kjo. Mirë po, nuk duhet tash ushqim ka kërku, adin, do shta ka qeni unët, se po shtot është gjajs të ipet sadaka edhe jo besimtar. Vë ju të imun e të ame, ala hubbihi miskinen vë jetimen vë esira. Esira, vetëm qafiri mund tjetë esira, peng lufte. Së mund të marish muslimanin peng lufte. Ama, sahabët i kanë dhanë në atyne, me gjithë dashuri i kanë dhanë sadaka, i kanë dhanë ushqi. Allahu i lafdronë ato në Kur'an. Edhe ta shtu, Ibrahimi a.s. këshu e pa më të arsyshme, tha bëhu musliman. Jo, Allahu i tha këshu, që për që 50 vjetë bëhu në japa ti. Ti asë një kafshat buke së një dhaj për janë rufen, dhe fëma da Ibrahim a.s. ala etheri hi, shkoj e të ndjeke Ibrahim a.s. të mbrije, tha stop pak ndalu, u atë edhara i lehi, kërkoj falje Ibrahim a.s. Kushëm kebe për mushrikje qafiri, nuk tha Ibrahim a.s. ashtu. Që kushëma, halis akhlaki pejgamberit. Fese e lehu ani sebebi, këtash ki medusi, ki mushrikje pyti, pse tash sebeb, pse më kërkojsh falje? Fe dhe kera lehu dhe ja përmendi. Unë e kam Allahun dhul gjelal shumë më shiruës ta. Dhe unë ty që të idhnova parës, Allah t'i ka artë randë. Dhe me njerë ma kërëgjëm që i vahi tha, që këshu në ati 50 vjetë i kam dhanë edhe pse sëmë beson mu, ama tash ti ashtë një kafshat buke nuk i dhaj. U prek shumë medusia, fe esle me medusi ju u bë musliman medusia. Ama që ka del për këtu? Ibrahimi a.s. mëja kishtë tankët, bo musliman, edhe ki muhabet mes Allahut edhe Ibrahimit a.s. nuk dhe kalonte. Për qatë për herë duhet ti të thirishat në islam. Hadithi tjetër, dhe me këtë kadal mund të mbarim, a nebi Hurere të rabdi Allahu ta'ala anhu, e në nebi sallallahu sallam, kal, që hatë që tha shqip, me kërish ashtu bosh, rëgjullu ala dini khalilihi. Njeri buri është në dinin e shokut të vetë. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلُ Le të shikoj mirë se cili prej jush me kë shoqënohet. Shok apo, dërish me atë, do ndash dhe një sekret me atë, do marrë dhe një nasihat me atë. E sot problemi më i madh i tri voçë këtu. Ha se ka shoqëklasë, mendon se e ka halis shumë, më prit be vllati një, a e dish ai çfarë bindjesh ka, dinin si e ka, islamin si e ka. Nuk thom se ta bën me sherr, me kast. Ama nuk oaj njeri adekuat të tjape ty nasihate. Tu e pas babën. Babën me pas e njeri më të kesh fetarisht. Tëbi, ndoshtë të ndënjer me islam mund t'i promashe fetfajat. Ama zakonisht për damin tënt asë njerë nuk thot diqka. Nuk o psikopate. Ama ndënjer e shoj se i me fem duket pak tu e promashe. Dri shko atër të hoxha. E ta që këtë e kanë trit problem. Zalubitet të një caus e ndanë me shoqin e klasës. E kur bën një qah, ose mire në vesh familje, më fund t'i kalzon babës vetë. O, ka dalbe të jo, hi, të ju desh i pari, babës t'i ka në fund t'i shoqit ta në kalzon. Se i shoqit jo si ta i vlon me kraj. A marish vesh, si mund të të këshiloj aj për hajër, kur e naj ato men t'i ka. Kanë thanë ulemat, njeri ju e merë akcentin, do me thanë e merë atë stilin e të folmes, shokut vetë me kërish, e në filloshen si aj të folish ka dë një. Si të përdore ai fjalë të buta, e në ti dhe përdore. Si të shaj, ai kur e shosh gjalli, asë një
unë babi mami vetëm ka folë si fmi, kur vënë klasa e parë, vërdal, kitë familje ndin të ashaje, si? Kanë ditë me dikën shkollë të asha, po. Dhe këjë e mera në atë akcent. O akuale, o dhe fjallet e ati, e në sjelljet e ati, e në rrugën e ati, nëse shoku i mirë, bëhetën e vetë njeri i mirë, nëse shoku i keqë, bëhetën e vetë njeri i keqë. Imam Ghazali thot, nëse rish me një njeri që ka hërsë, në thonë ka ambicje vetëm për këtë dynja, oh, pasuri, raba, felga, objekti, ande kënde, dhe të shtyje dhe ty t'i kështi ato kërkesa. Mirë, we mujalezetu zahid, dërsa të shëshnohesh të rish bashkë, do me thonë, me një mezhlis me zahid, njerës të ftofët nga dynjaja, be me ndojnë vetëm ahiretin, dhe të shëshnohesh me atë, çka do bëhet, dhe të ashtoje zuhtin në këtë dynja. Për shembull, e kje një shush në gusht, ka pas mundësi, për shembull, të shkojë dhe një pun, dhe një rok, bomba, ama ty pak përdoret, përzihet harami, e në shush hish nuk i bëhet vonë, a be thosh, shqyre, elhamdullahu, unë e këtu namazet mund t'i falë, ajo bëhet mësim për ty, se nesër për ty me ardhe një ofertë, me një dhe vlesësh me i mobe, kjo haram, dhe një se shef, po, në shushjem, po, në pëse ti e ma por se aj, ma i dobet se aj, hajtë bëme në unë si aj, themi. Ljenë në të tibaa, sepse natyrat e njerëzve janë me zhbulet unë alet të shëbuh, u eliktida, sepse natyrat e njerëzve janë ashtu të kryuara që ti ngjajnë dhe të ndjekin një tjetrin. Dhe kjo ka të bëjë edhe me hadithet. Zëmbri e vakti, veç që këtë të thëmë, për i Hazreti Aishës radhiallahu anha transmitohet, se pejgamberi a.s. ka thënë, shpirt në të njerëzve janë si ushtri të. Ushtria e muslimanve këndej, ushtria e dushmanve këndej, apo në filme kemi pa. Thënë, balë për balë janë. Shpirt në të ne, para se më u kriju me trup, që ashtu kanë qenë. Shpirt në të njerëzve të mirë kanë qenë me një anë, shpirt në të njerëzve të këqin kanë qenë me një anë tjetër. Ama në këtë dynja tash, Allah çdo trupi ja dha një shpirt, apo? E thot, nëse në këtë dynja të shkon muhabeti me dikë, pa e di se në muhabeti, pa rirni do me thonë, të dy të shkojnë bashkë në xhami, të dy shkojnë në mezhlis, të dy lezojnë një Kur'an, e këshu me radhë, atëherë do të thot se natë ushtri keni qenë bashkë, shok ushtri e ke pasë. Selamu alaikum, alaikum, of, në hisën e dashtë, këtë një rëndrit marish një, apo, një, si ti themi asaj, një, negativitet, një jo simpati e kundër ta, një dempati, si antipati, ha, sa ju sa jo së mund të këte, de simpati, antipati. Me njerë një antipati e marrish për atë, i, dhe mund t'je gjeli majra ma kuedi be me mu, sa na i ka qenë me shpirt, për bala gje ka qitë ka ti. Që zakonisht që ato njerës, edhe në dynja ma për në fundët, dhe të lëshu një shpatë, një thika. Nuk do të thotë se dinit, ama me ty, me shpirtin tanë, nuk pa i disene. Ama ne nëse jemi musliman, nëse e kemi dërt vetëm dinin e Allahut, atër duhet këtë jemi ka kjo ushtri këndej. Jo me njëni qëtërin ma pa të shpërthejnë. Mirë, ka në disa haditha ma, u afru jatsia, ta shkëshu dhe e bëjmë. Në basë namazit ta këshamit dimbajmë dërsët, miro, të bëjmë shok të mirë, dhe të ndikojmë ne të shokët, ti marim në mezhlisë, ta mësojmë dinin e Allah, dhe këtu i bëjmë minit ulme që këtu 40 sekund, 40 sekunda të ishte shumë mirë, 40 minuta, bëjmë plot synete, elhamdullillah, e që këshu do fitohet gjenneti, bëjmë. Vesh me të shëtit, me vesh me të knash, me të lujt, me hajde, hajde ose pun, dynja, sent, pak duhet e ne, ja 40 minuta ti harojmë pak ato angazhimet e dynjas. Mirë, Allah ju shpërblef që vini, ishala kadal kadal ma, të përgatitemi edhe për Ramazan, ani, mos harë. Dhe një nafile dhe një sentë mundbe. Velhamdulillahi Rabbil Alemin, El Fatiha, Allahumma salli.